Dita ndërkombëtare e muzeut është një ditë që mbahet çdo vit në 18 maj. Kjo ditë synon të rrisë ndërgjegjësimin publik mbi rolin që luajnë muzeet në zhvillimin e shoqërisë aktuale në një nivel ndërkombëtar. Në kuadër të kësaj dite, Muzeu i Arsimit në Korçë ka zhvilluar një aktivitet me nxënës së shkollës 9-vjeçare Stavri Themeli, duke ofruar atyre një guid nëpër muze e duke shfaqur për ta një dokumentar. Në kuadër të ditës ndërkombëtare të muzeve, Muzeu i Arsimit Korçë ka menduar që të organizojë një aktivitet ku do të përfshijë nxënës të klasës së 9 të shkollës Stavri Themeli. Ne do të shfaqim një dokumentar, ku qëllimi i këtij dokumentari është që t'i njohë këta nxënësit me përpjekjet e patriotëve, rilindasve, të cilët kanë dashur që të zhvillojnë arsimin në gjuhën shqipe dhe me anë të zhvillimit të arsimin në gjuhën shqipe të mund të fitonin dhe pavarësinë e tyre kombëtare. Sot është dita ndërkombëtare e muzeut dhe ne si shkolla Stavri Themeli vendosëm që të bëjmë një vizitë në muze. Është shumë e rëndësishme sepse nëpërmjet njohjes se nga vimë rrenjët që i kemi që nga hershmëria që me hapin e kësaj shkolle, ne do të shikojmë se ku do mbërim në të ardhmen. Prandaj pata dëshirën dhe me iniciativën e nxënësve vendosëm që sot të bëjmë një vizitë në muzeun e Korçës tek ABC-ja. Përgjatë këtij viti të pandemisë së COVID-19, numri i vizitorëve në muzet e qytetit është ulur ndjeshëm, por sipas treskës javët e fundit është vënë re një rritje atyre që kanë zgjedhur të vizitojnë Muzeun e Arsimit, tashmë të rikonstruktuar. Sipas asaj pritet që vera të sjellë turist në Korçë e sigurisht dhe një numër të shtuar vizitorësh në muze. Javët e fundit ka pasur një numër të lartë të vizitorësh, kryesisht vizitorët që vinë nga shteti i Kosovës apo dhe nga Maqedonia, ka pasur dhe turistët të huaj, por më së shumti mbetet i lartë frekuentimi nga vizitorët e shteteve fshinje. Verën e presim me një numër të madh të vizitorësh. Sigurisht, hyrja në muze do të jetë e reduktuar, do jetë e koordinuar dhe do respektohen masat kundër COVID-19. Muzeu i Arsimit në Korçë ndodhet në ndërtesën e shkollës së parë shqipe, e hapur në 7 mars të vitit 1887. Në ambientet e muzeut janë të ekspozuara lënd dokumentare nga historia e shkrimit shqip dhe botimet të vjetra në gjuhën shqipe. Ai ngelet nga muzet më të vizituar në qytetin e Korçës.